Kryebashkiaku Ersoj Kare, Erjon Isaj, dikur në rolin e një humoristi karagjoz në një format televiziv që prezantonte lajmet e të vërsekës, u vu në krye të pushtetit lokal të kësaj zone falë lëpirjes tek Rilindja. Zari Elisa Spiropali, tashmë që është kryebashkiake e Kolonjës, ka guximin tua krejt votuesve dhe të pretendoj vota sërish për të ulur në karrike dhe për të bërë qetë pazaret me tenderat. Agresivisht ai ka kërcënuar verbalisht një votuese e cila gjatë fjalimit të tij i thotë: "Të mos u ashes qytetarëve këto dokra." Të kshaton një fjalë që të mos dilje në fshat për 2 javë, por ulu aty se je grua. I kthehet tërsekari votueses duke e kërcënuar 2 herë. Më lë të flas tani, se s'po merrem as me ty as me po flas me këta që janë ulur këtu. Tani se je grua, se të kisha dhënë një përgjigje që të mos dilje në fshat 2 javë. Kështu që rri aty, mos t'japu ndonjë përgjigje të mos dalësh 2 javë në fshat. Rri aty, se je zonjë. Ashtu. Pal Parti Socialiste mund të bëhet lirisht kalimi nga Karagjoz në politikan miq dhe ky është trajtimi që këta eksponent u bën qytetarëve që i kanë vënë në këto poste. Pyetja e vetme që i bie deri në 13 maj është: a ka fytyrë ky xholi mavive të dalë dhe të kërkojë sërish vota e qytetarëve të Kolonjës?